Të nderuar të lëshikus dashëm më Krisin, një ku takon përsëri në emisioni Besimi i Krishterë Orthodoks. Shumë e në njerëzit, harxojmë kohë, energji, fuqi për gjërat e kësaj bote. Edhe pavarësisht se ato në përmbajtje mund të jenë të mira, përsëri ato janë të përkohshme dhe si shtot edhe i urti Solomon te libri kishtarit, kocësi e kocësive të gjitha kocësi. Sepse, vetëm ato që janë me Perëndinë dhe për Perëndinë, mbetën. Gjërat e botës, lavdia e saj, pasuria e saj, dëfrimet e saj, kënaqësitë e saj, janë të përkohshme, sepse jeta e njeriu është e përkohshme. Vjen vdekja dhe i azgjeson të gjitha. Dhe do të dim se kur vjen vdekja, pra bëhet ndarja e shpirtit nga trupi, shpirti njerëzor lë trupin dhe gjithçka materiale, lavdin, pasurinë, kënaqësitë e kësaj bote dhe ai duke marrë me vete kujtimin e veprave të mira dhe të këqija, paraqitet përpara Zotit si gjykatës. Ky quhet gjykimi i përkohshëm. Por kemi edhe gjykim të përjetshëm dhe të përbotshëm. Është dita e fundit e botës ose siç themi ardha e dytë e Zotit, ku të gjithë njerëzit, edhe ata që kanë vdekur dhe ata që do mbeten gjallë, do të paraqiten përpara Krishtit për të gjykuar. Dhe në atë ditë do të duket vlera e secili prej nesh me një gjykim të përbotshëm dhe të përjetshëm. Dhe në atë ditë nuk do nevojiten as parat, as njohuritë shkencore, as diplomat, as të fama, as oratoria, as zgjuarësia, as argumentet e tjera tjera, sepse Zoti patjetër që nuk mashtrohet nga këto ose nuk të rishit nga këto, siç bëjmë shpesh në njerëzit, por Zoti do na gjykojë me një gjykim transparent, do na gjykojë në bazë të ndërgjegjes, në bazë të besimit, në bazë të veprave. Dhe patjetër që Zoti na ka dhënë një kohë që ne të përgatitemi për këtë ditë të madhe të gjykimit, që është një ditë e frikshme, sepse do dalim përpara gjykatësit me drejtësi. Dhe secili prej nesh ka kohën e përshtatshme. Çështja është se çdo minutë që ne na largojmë nga kjo jetë, orë, ditë, javë, muaj, vit, ne na afrohemi me këtë ditë të madhe të gjykimit, që fillon mbas vdekjes. Dhe do të dim se vdekja vjen si hajduti, thot Krishti. Prandaj rrini zgjuar dhe jeni gati se nuk e dini kur vjen i Zoti i shtëpisë. Dhe neve duhet të përgatitemi për këtë ditë. Por disa njerëz mendojnë se vdekja do të jetë e largët dhe kështu harxojnë kohën, energjinë, fuqinë me gjërat e kësaj bote dhe nuk merren me gjërat shpirtërore ose për t'u përgatitur për ardhjen e Zotit dhe për ballafaqimin e tyre përpara Zotit. Dhe fatkesisht harxojnë kohën, por përsëri Zoti nuk e hiqdon nga njeriu dhe kemi një parabol se si një zotëri shkoi dhe thiri punëtor, duke filluar që nga orët e para të mëngjesit të mesditës dhe në orët e fundit të mbasditës që quhet ora 11. Ka disa njerëz që janë në këta të orës 11 që Zoti i thret, pra ata mund të jenë në fundin e jetës vet, pra dhe nuk ju ka mbetur shumë kohë, por përsëri Zoti i thret që dha ata të besojnë tek ai dhe të bëhen gati për t'u paraqitur përpara Perëndis. Prandaj duhet të shfrytëzojmë çdo moment dhe në çfarë do kohe dhe në çfarë do moshe që të jemi për t'u bashkuar me Zotin, për t'u afruar me Zotin, për t'u pajtuar me Zotin. Dhe apostu Pavli, kur e njojti Zotin Jezu Krisht se kush ishte ai me të vërtet, ai i nëvlerësoi të gjitha gjërat e kësaj bote, po jo vetëm gjërat materiale dhe kënaqësitë e kësaj bote, por dhe vetë ligjin, i cili ishte një parapregatitje për të vajtur te Krishti. Shikoni çfarë thot apostu Pavli. Po ato që ishin për mua fitim, thot, këto i konsiderova dëm për Krishtin. Po me të vërtet mendoj se gjitha janë dëm kundrejt e përsisë së njohjes së Isu Krishtit, Zotit tim, për cilën i refuzova të gjitha dhe i konsideroj se janë ple, që të fitoj Krishtin dhe të gjendem në të duke pasur jo drejtsinë time, që është prej ligjit, por atë që është me anë besimit në Krishtin, drejtsinë që është prej Perëndisë mbi besim. Jo vetëm apostulli Pavli, por dhe apostulli Ioani në letrën e tij na thot: mos e doni botën dhe ato që janë në botë. Nëse ndonjë do botën, dashuria e Atit nuk është tek ai, sepse çdo gjë që është në botë, dëshirimi i mishit, dëshirimi i syve dhe madhështia e jetës nuk është prej Atit, por është prej botës dhe bota shkon dhe dëshirimi i saj.
por ai që bën dëshirën e Perëndisë qëndron në jetë të përjetshme. Prandaj, duke u frymëzuar nga ta dy apostujt të spikatur, neve duhet të imitojmë ata. Dhe duhet të urrejmë pasurinë, gjërat materiale të përkohshme, të tepërta, që të bëhemi të pasur me pasurinë e përjetshme, pra të mbushëm me hirin e Perëndisë. Duhet të përbuzim nderimet dhe lavdidashjet e kota të kësaj bote që kështu neve të nderohemi nga Zoti. Duhet të mohojmë epshe trupore dhe kënaqësitë e tepërta dhe të panevojshme të kësaj bote që kështu të fitojmë kënaqësitë qellore që janë të përjetshme. Duhet të luftojmë përtacin dhe debelizmin që kështu të fitojmë prejen dhe paqen e përjetshme. Duhet të durojmë varfërinë dhe të zhveshurit që kështu Perëndia na pasuron me hirin e tij dhe na veshë me hirin e tij. Duhet familiarizohemi me zinë dhe duhet të qajmë për mëkatet tona që të mund të gëzohemi në praninë të Zotit. Duhet të pranojmë me zemër gjerësi talljet, keqtrajtimet që na bëjnë për hir të Krishtit, sepse një lavdi e madhe na pret në qiell. Prandaj, duke i parë këto gjëra, me këtë këndvështrim, do t'i dorojmë shumë letë vuajtjet, dhërimet, pikëllimet e kësaj bote që pothuajse shoqërojnë të gjithë njerëzit. Vetë Zoti Jezu Krisht na ka bërë një sfidë, na ka bërë një thirrje. Hyni në rrugën e virtutit nga udha e ngushtot. E ngushtë është dera dhe plot vështirësi, udha që çon jetën e përjetshme. Shumë do dëshiron, pak do të arrin. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të interesojmë më shumë për virtutet, të cilat mbeten për jetë. Dhe këto do na krijojë një favor në gjykimin e drejtë të Zotit. Dhe shikoni çfarë thotë me mençuri profeti David në psalmin 33. Largohu nga e keqja dhe bëj të mirën. Pra, kush është e mira? Është ajo që bëhet me mendje, me zemër, me shpirt dhe me trup. Pra, veprat e mira, të cilat neve do t'i klasifikojmë si virtute. Dhe do bëjmë një klasifikim elementar të virtuteve, kush janë më të lartët dhe kush janë më të rëndësishmet. Virtutet ne do t'i ndajmë në dy klasë ose në dy grupime për t'i kuptuar më mirë. Klasa e parë janë ato që janë shpirtërore, janë të padukshme, sepse ato kultivohen brenda psiqikës sonë, brenda shpirtit tonë, dhe kemi virtutet e jashtme, të dukshme, të cilat shprehen me anë të veprimeve. Në grupin e parë ose në klasën e parë hynë tre virtute teologjike të rëndësishme: besimi, shpresa dhe dashuria, dhe mbi të gjitha këto është dashuria. Por kemi edhe virtute të tjera të ngjashme, siç është porosia, durimi, shprestaria, dallueshmëria, përbuzja e botës, mohimi i dëshirës personale e tjera, të cilët zakonisht këto në mënyrë më të përsosur i kryejnë murgjit. Kemi në klasën e dytë që janë virtutet e dukshme, kemi kreshmën, agripnin, lëmoshën, lutja ose dhe largimin nga bota, që edhe kjo është për murgjit. Sigurisht, këto dy virtutet, ose dy grupime virtutet të jashme dhe të brëndshme, janë të domosdoshme për shpëtimin ton. Pra, është besimi, është dhe veprët. Të gjitha virtutet janë të dobishme për shpirtin ton, për shpëtimin ton. Por, virtutet e brëndshme, shpirtrore, janë më të rëndësishme, ose themi janë më të larta. Sepse vetë Zoti Krishti i tha gruas samaritane këto fjalë: Perëndia është frymë dhe ata që e adhurojnë do të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetë. Dhe gjithashtu apostulli Pavli këshillon nxënësit dhe bashkëpunëtorin e tij Timotheu me këto fjalë: Edhe për fjalëve të ndyra dhe të plakave hiq dorë dhe stërvit veten tënde me besim të mirë, sepse stërvitja e trupit është dobishme për pak kohë, por besimi i mirë është i dobishëm për të gjitha, sepse ka premtimin për jetën e tanishme dhe për atë që do të vijë. Pra, apostulli Pavli klasifikon virtutet shpirtërore më të rëndësishme sesa ato që janë të jashme, siç ishte kreshma ose stërvitja e trupit. Por pavarësisht se ne virtutet shpirtërore quajmë më të larta, nuk i përbuzim ato të jashme. Bajmë një rregull, bajmë një kombinim të këtyre dy grupimeve virtute. Sepse virtutet e jashme ndihmojnë ato të brendshme. Për shembull, largimi nga bota, që siç thash në mënyrë unikale bëjnë murgjit, por edhe ne besimtarët largohemi nga bota ose nga gjërat e panevojshme të kësaj bote ose gjërat mëkatare të kësaj bote, na ndihmojnë që të largojmë tundimit, dëgjimit, shikimit të gjërave të ndaluara. Po ashtu kreshma që
e kanë si praktik të gjithë të krishterët, si laikët dhe klerikët, të martuarit dhe pamartuarit, na ndihmon neve që të dobësojmë pasionet e trupit dhe kështu lartësojmë frymën. Dhe na ndihmon për lutje dhe për studim të fjalës së Zotit. Pra, të gjitha këto virtute të jashtme të brendshme kontribuojnë për fitimin e durimit, përursisë dhe shpresëtarisë. Mund themi se virtutet e brendshme përbëjnë objektivat e dëshiruara, pra që është shpëtimi i shpirtit tonë, ndërsa virtutet e jashtme përbëjnë mjetet për realizimin e këtij shpëtimi. Pra, këto virtutet e jashtme kryejnë shërimin, kurse virtutet e brendshme ato kryejnë shpëtimin. Prandaj të gjitha virtutet kombinohen me një tjetër dhe të krishterët ruajnë atë rrugën mbretërore, duke mos devijuar as majtas, as djathtas. Por fatkesisht shikojmë që ka grupe edhe midis besimtarve të cilët të devijojnë, sepse shumë e vështirë të rish në mes, të ecësh në mes, se dhe shumë e lehtë të devijosh majtas ose djathtas. Grupi për shembull që devijon djathtas është një grup që Zoti e qortoi shumë kur ai ishte prezant në tokë midis izraelitëve. Ishte një grup ose një klas besimtarë që quhen farisein. Këta ishin shumë të dhënë mbas praktikave të ligjit, mbas veprimeve të jashme, mbas kreshmës, mbas lëmoshës, mbas qëndrimit në tempull dhe tjera tjera. Dhe pavarësisht se këta në sytë e njerëzve shihen si grupi më besimtar, Zoti i qorton më ashpër nga të gjithë. Shikoni çfarë thotë. Mirë që shkruz dhe farisej hipokrit, sepse jeni të dhjetën e mëndrës të marajt të barit të gjumit dhe kilinën më të rëndësishme të ligjit, gjyqin dhe përdëllimin dhe besimin. Këto do t'i bëni dhe ato mos i lini. Mirë ju shkruaj farisejë dhe hipokritë sepse ngjani me varre të lyra me gëlqere, thot, të cilën nga jashtë duken të bukur, por përbrenda janë plot me eshta të vdekush e me çdo lloj ndyrësie. Kështu dhe ju, nga jashtë dukeni të drejtë tek njerëzit, por përbrenda janë jeni plot me hipokrizi dhe pa ligjësi. Pra, kjo lloj drejtësie farisiane ishte e papërqyer nga Zoti, madje ishte e neveritshme. Shikoni çfarë thot tek profeti Isaia. Ky popull thot, më afrohet me gojë dhe më nderon me buzë, por zemra e tij ri larg me. Dhe përsëri Zoti tek profeti Isaia nuk pranon këtë lloj adhurimi që këta i bënin dhe të gjitha ato praktikat e ligjit, që pavarësisht ishin korrekt me shkronjën, por nuk ishin korrekt me frymën. Shikoni çfarë thotë. Ç'më duhet shumica e flimeve tuaj, thot Zoti, jam ngopur nga holokaustet e deshve dhe nga dhjami i kashve të majme, gjakun e demave, të qengjave dhe të sjeve nuk e pëlqej. Mos sillni më blatime të kota, temjani është neveri për mua, nuk mundi duroj hënat e reja dhe të shtunat, thirrjet e asambles dhe paullcin bashkë me mbledhjet e shenjta. Kur i shtrini duart tuaja, unë i fsheh sytë e mi nga ju, dhe kur shëmoni lutjet tuaja, unë nuk dëgjoj. Duart tuaj janë tërë gjak. Prandaj Perëndia urren një lloj adhurimi sipërfaqësor, thjesht nëpërmjet rituale, veprave, por jo një adhurimi frymor, pra në shpirt. Prandaj të dashur më Krishtin duhet të ruhemi nga një adhurim i tillë thjesht ritualist. Perëndia nuk do një besimtar ritualist. Pavarësisht se ritualin vetë Zoti e ka dhënë në si në dhjatën e vjetër, por dhe në dhjatën e re, por nuk është i rëndësishëm vetëm rituali. Duhet të jetë edhe fryma brenda vetes sonë. Kemi edhe një grup tjetër i cili, si them, ky devion majtas. Janë ata të cilët nuk i dhanë fare rëndësi ritualeve, veprime, por shikojmë vetëm virtutet e brendshme, pra mjafton vetëm besimi dhe jemi të shpëtuar. Por kjo është e pamundur që njeriu të ketë vetëm besimin dhe jo vepra. Çfarë thot apostulli Jakov? Besimi pa vepra është i vdekur. Prandaj të dashur më Krishtin duhet kemi një alternim të virtuteve të brendshme dhe virtuteve të jashtme, atyre që janë shpirtërore dhe atyre që janë praktike dhe materiale. Pra duhet të ndjekim rrugën mbretërore, rrugën e kishës sonë ortodokse që është në mes dhe na nxit për kultivimin e këtyre dy grupime virtuteve shpirtërore edhe të jashtme ose materiale që i kujtojmë është besa, shpresa, dashuria, po ashtu është përurësia, durimi, zemërgjërsia dhe
bashkë me to është kreshma, është lëmosha, është studimi dhe të gjitha këto pra janë edhe veprat e mira të cilët na ndihmojnë që të kemi një jetë në atë rrugën e ngushtë të Zotit që shumë do të dëshirojnë dhe pak do të arrijmë. Por kush është virtuti më i lartë që mund të themi dhe na ndihmon më shumë? Është njohja e vetes. Profeti Jeremia vajtonte për mundimet e jetës njerëzore dhe për pafuqinë e natyrës njerëzore përpara vështirësive të jetës, që pothuajse të gjithë njerëzit preken. Pse linda, thot ai, që të shikoj mundime dhe tortura? Pse nuk më lë të vdes o Zot që në barkun e nënësime? Dhe kështu profeti pra vajton, sepse ka qenë nga profetet që ka vuajtur më shumë bashkë me popullin Izraelit dhe vuajti për shkak të popullit të Izraelit dhe imiton Krishtin i cili mori mbi vete mëkatet e popullit. Por profeti Jeremia shikon vetëm këndvështrimin nga gjërat e kësaj bote dhe nuk e shikimin të gjërat qellore. Por e rëndësishme është që neve duhet të njohim veten. Kocin e kësaj bote, por duhet të njohim edhe kocin e vetes tonë. Neve duhet ta njohim veten, dhe ta njohësh veten do thotë të hedhësh syrin tek vetja. Shikoni çfarë tha Zoti i Krisht, hipokrit. Shiko trajnë në syrin tënë, pasaj ashtën të syrin tjetër. Pra, Zoti Krisht në dha një këndvështrim të objektivit. Pra, objektivin neve duhet të shikojmë me lendë zmalluse ndaj vetes dhe me lendë zvogluse ndaj të tjere. Pse? Jo vetëm që neve nuk mund të arim të bëjmë një gjykim të plot ndaj veprimeve të tjere, po kjo është një kohë e humbur sepse nuk do na interesoj se si do jetë tjetri, po se si do jemi ne për para Zotit. Prandaj që mos harxojmë kohën që të merrim me vetë, që të korrigjojmë veten, Zoti thotë ti ke një trah, thotë, ke një trah në sy. Prandaj merru me trahun dhe nuk është e lehtë të merresh me një trah të cuptosh një trah. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të shikojmë brenda vetes sonë. Dhe si mund ta njohim veten tonë? Le të bëjmë një veprim praktik. Vendosim veten përpara pasqyrës dhe aty përpara pasqyrës shfaqet imazhi ynë. Dhe çfarë jemi neve? Në atë pamjen fizike. Pra, ne jemi të gjithë dhe edhe ujë. Sa do fisnik, sa do i pasur, sa do i sërës e lartë, sa do njëri i mënqur, i zgjuar, i nderuar, prapë je dhe ujë. Pra, je njëri. Trupi ynë është i përbërë nga dhe ujë, si që është përbërë të gjithë njerëzit. Dhe do vi një dita që ky trup që neve kaj shumë e nderojmë një njerë, lavdërojmë, i shërbejmë, ky trup do kthehet në dhese nga dheu umor. Por, edhe bota jonë e brëshme shpirtrore, shpirti jonë, logika jonë, ndjenja tona, të gjitha këto pra janë dhënë nga Perëndia. Dhe të gjitha neve këto na i ka dhënë Perëndia dhe asnjëri për nesh nuk mund të mburet sikur nuk i kemi marrë nga Perëndia. Shikoni çfarë thot apostull Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Çka ti që nuk e more, edhe nëse ke marr, pse mburesh sikur nuk e ke marr? Prandaj është shumë e rëndësishme të kuptojmë se ne jemi krijesa të Perëndisë. Ne nuk jemi të vetë krijuar, të vetë mjaftueshëm. Ne na ka krijuar Perëndia dhe na ka bërë një privilegj të madh se na ka krijuar sipas ikonës së tij. Edhe kjo na dallon jo vetëm nga kafshët dhe nga gjithë gjallësat, por na dallon edhe nga angjëjt, por në qoftë se neve nuk arrim të bëhemi të ngjashëm si Perëndia, ne e kemi humbur vlerën e qenies kaq të lartë njerëzore sepse bëhemi një qenie e pavlerë, kthehemi prapë në dhe në trupin tonë se nga dhe umor dhe shpirti ynë humbet dhe shkon në vdekjen e përjetshme që quhet ferri. Prandaj të dashur më Krishtin duhet të njohim veten dhe ta vlerësojmë veten aq sa jemi siç na shikon Zoti. Dhe duhet të mësojmë të përulim veten, të përulim veten. Si përulet veten? Duke e njohur veten. Sa më shumë që njohim ne dobësitë tona, pa mjaftueshmërinë tonë, kufizimet tona, aq më shumë ne përulemi. Dhe sa më shumë përulemi, aq më shumë tek ne mallërohet dhe lartësohet Zoti. Dhe aq më shumë neve kërkojmë mëshirën e Perëndisë. Dhe tek ne hyn frika e Perëndisë, që quhet fillimi i diturisë. Frika e Perëndisë nuk është një fobi, po frika e Perëndisë do thotë që ne e pranojmë gjithë pushtetshmërinë e Perëndisë dhe shikojmë sa të vegjël jemi para tij dhe sa nevojë kemi para tij dhe kështu vihemi në një marrëdhënie korrekte me Perëndin, por edhe me njerëz të tjerë, edhe me krijimin. Bëhemi njerëz natyral. Prandaj
duhet të njohim veten. Nuk është e lehtë të njohësh veten. Dhe Shëmpaisa Gjoriti thotë, Perëndia na i zbulon në njohurinë ndaj vetes në masën e përulsisë. Sepse në qoftë se Zoti na i zbulonte, kur ne jemi egoist, se sa të pavlerë jemi për atij, ne nga dëshpërimi do vrisnim veten. Tregohet një rast se si një person i cili ishte njëri i virtutshëm, bënde vepra të mira, ai kërkoi nga një jeron që Perëndia t'i zbulonte se si e shikonte ai. Patjetër që ky njeri mendonte se Perëndia kishte një mendim të mirë për atë, duke parë veten ose duke e vlerësuar veten sipas veprave që ai bënte. Por Perëndia ka një tjetër shikim nga ai që kemi neve. Sepse ne shikojmë nga gjërat e jashtme, Perëndia shikon botën e brendshme. Dhe Perëndia shikon njeriun ashtu siç është njeriu realisht. Dhe kur vërtet hiri Perëndis i zbuloi se çfarë vlere ai kishte përpara Perëndis, ai ra një dëshpërim shumë të madh, madje kaloi në një krizë psiqike dhe e nëmlesoi ka shumë veten se ai preferonte të rinte në plera, pra të rinte me rroba të grisura, nuk pranonte asnjë lloj komunikimi me njerëzit dhe vetëm qante dhe shikonte kocinë e tij. Dhe patjetër kjo ishte një gjendje tragjike, por ky Jerondi që u lut përse ju lutë Perëndis që Zoti ta mëshiroj dhe ai dal nga dal të vinë në gjendje normale, por kuptoj që në qofë se ne do të njojmë veten realisht ashtu si që jemi, në qofë se nuk jemi të përullur, kjo të na çojë në depresion. Prandaj, sa më shumë përullemi, aq më shumë njojmë veten. Sa më shumë njojmë veten, aq më shumë përullemi dhe kështu aq më shumë i afrohemi Perëndis dhe lartësohemi në Perëndin. Si ta Zoti, kush do përullet, do të lartësohet. Dhe prandaj të dashur më Krishtin, duhet të mësojmë të njohim veten. Nuk është e lehtë, ndonjëherë është e vështirë, është dhe e frikshme. Por duhet të ta pranojmë këtë sfidë, sepse pa njohur veten neve nuk do arrim të ndërgjegjësohemi, se jemi njerëz me të meta, jemi njerëz të smur, jemi njerëz me probleme që kemi nevojë për shërim, për shpëtim. Është si puna e një njeriu i cili po nuk u ndërgjegjësua se është i smur, ai ku nuk do kërkoj mjek. Dhe ky ishte problemi kur erdhi Krishti. Këta njerëz farisen që ne i përmendëm më përpara e quanin veten të mjaftueshëm, pra ata nuk ishin nevojë për Perëndin, vetëm prisin lavdërimin që i do t'i bënte Perëndia. Dhe kemi atë rastin e farisen dhe tagramlecit, i cili fariseu vajti në tempull dhe në vend që t'i kërkonte mëshirë Perëndis, thotë: "O Zot, falenderoj Perëndis se unë nuk jam vjedhës kusar si ky tagramleci, sepse thotë kreshmoi dy herë në javë, jap të dhjetën e tjera." Dhe ky tagramleci, që ishte vërtet tagramleces, kur vajti në tempull nuk thotë që këto fjalë, po tha: "O Zot, mëshiro mua mëkatarin." Po çfarë tha Krishti? Ky tha tagramleci vajti i pajtuar me Perëndin, kurse ky tjetër jo. Pse? Pse dënoi Zoti fariseun? Fariseu bënte vepra të mira, pra ai kreshmonte dy herë në javë që ligjishte një herë, ai jepte një të dhjetën, ai përpiqet të ishte njëri i virtutshëm, por mbi të gjitha ai nuk njihte veten, sepse ai ishte egoist, ishte krenar dhe mendonte se ishte i mjaftueshëm në përpjekjet e tij dhe nuk ishte më për të arritur, tani priste lavdërimin e Perëndis. Por kur njeriu sado që lart shkoj, sado të ngrihet përsëri përpara Zotit, ai është shumë i vogël dhe përsëri ai ka nevojë të mjekohet, të shërohet, të restaurohet shpirtërisht nga hiri i Perëndis. Prandaj dhe Krishti tha: "Unë kam ardhur për të smurët, unë nuk kam ardhur për të shëndetshmit." Kështu që një njeri që nuk e ndjen veten që është i smur shpirtërisht, patjetër që ai nuk beson te Krishti, patjetër që ai nuk vjen në kishë. Kjo është arsye që njerëzit nuk shkojnë te Krishti, nuk vinë në kishë. Jo se nuk e njohin dot doktrinën e krishterë, por nuk e pranojnë se janë të smur me kë smundje, me smundjen e mëkatit, që të gjithë njerëzit ne kemi. Por fatkesisht pak njerëz e pranojnë se janë mëkatar dhe janë të humbur për mëkatet e tyre. Prandaj fatkesisht pak njerëz kërkojnë shpëtimin nga Perëndia, si thot Zoti, shumë do dëgjojnë, por pak do besojnë. Prandaj të dashur më Krishtin, kemi nevojë ta njohim veten. Dhe të njohësh veten nuk është e lehtë, kërkohet drita dhe ndriçimi i Perëndis. Letja themi këtë Perëndis: Zot, më ndihmo të njoh veten aq sa mos bie në dëshpërim. Dhe do ta mbyll këtë me një histori nga mbreti Theodos i Madh. Theodos i Madh është dhe shenjtor në kishën tonë ortodokse dhe ai kur mori mbretërinë bëri një gest krejt pazakonshëm.
ai thiri gjithë oportarët e pallatit mbretëror dhe i qoj për balë detit. Kërkoj që t'i vi dhe në rërë aty për balë detit froni mbretëror dhe u ullë atje me gjithë ato veshjet e mbretit, me kuronë e mbretit dhe ju drejtua detit. Dhe i tha, mbreti unë o detë të urdhëroj që të mos ka përcesh dhe mos e lagësh mbretin tëndë. Por nuk kaloj shumë dhe një dalgë e madhe jo vetëm e preku mbretin, por e lagu tërsisht dhe rëzoj nga froni. Atere të gjithë po çuditën, thoshte, pse e bëri mbreti këtë? Atere Theodosi u kthye nga obortarët e tij dhe i tha këtë. Mbreti i përjetshëm dhe i vërtet, thot, i të gjithave botës është vetëm mbreti i mbretërve. Ai që krijoi nga mosqenia qiellin, tokën, detin dhe gjithë sa ekzistojnë, të dukshme dhe padukshme, dhe që i vuri kufi detit deri këtu. Prandaj ai në sy të gjithë presave mori kurorën mbretërore dhe shkoi në kishë dhe vendosi atë mbi kryen e Krishtit të kryqëzuar. Dhe kur në jetën e vet thuhet që Shën Theodosi, mbreti i madh, nuk e mori këtë kuror, pra nuk i mbante simbolet dalluese të mbretërisë. Pse? Sepse ai njihte veten, sa pavarësisht se kishte marrë një pushtet mbretëror, pra ishte njëri dhe përpara mbretit të mbretërve ishte hiç asgjë. Prandaj të dashur me Krishtin, me mendime të përulura, le t'i afrohemi Zotit, duke njohur veten dhe duke njohur veten do pranojmë shërimin e Krishtit dhe mbi gjitha do Krishti do të na bëjë të ngjashëm me veten dhe do të na lartësojë. Siç thot, kush do përulet, ai do të lartësohet. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin e tjetër, deri atëherë, miru pafshim.